Islami në përmjet haditheve 3 Turpi Thelbi i moralit islam Si pas trasmetimit e bo me sudit, i dërguar i Allahut pa që e qofë mbi të ka thënë, njerëzimi që nga dita e pare ti di një fjalë për të cilën të gjithë pe i kamberet ka në ranu i di, nëse s'ke turp, bëjqë të duashë. Si pas trasmetimit e buhurejres, i dërguar i Allahut ka thënë, besimi ka shtatë dhjetët sa pjesë, turpi është një prej pjesëve të imanit. Si pas trasmetimit e nësi i bënë malikut, i dërguar i Allahut ka thënë, gjdo fe ka një moral të veçantë për të. Moralit islam është turpi. Si pas trasmetimit të Enes i ben Malikut, i dërguar i Allahut pa që qofë mbi të ka thënë, ku do dhe të kushdo që gjendet pa turpsi e shëmton, kurse turpi ku do dhe të kushdo që gjendet hi e shëmë. të Selmanit, i dërguar i Allahut pa që, që mbi të ka thënë, vërtet Zoti juaj i madhrishëm është i turpshëm dhe bujar. Kur robi i ngre duar drejti për t'ju lutur, ai turpërohet ta kthej duar bosh. Në xhamin pej e pejgamberit paqja qof mbi të, që mbledhur një turm shumë e madhe njerëzish. Të gjithë ishin ftuar në darkën e dasmës së të, të dërguarit Allahut me Zejnebe bint Jahshin. Ata që e hanin bukën dhe mishin që u ofrojë largoheshin e në vënd të tyre vinin të tjerë. Kur të gjithë të tëfturit përfunduan së ngrani, i dërguar i Allahut kërkoj të ngrije i sofra. Por një grup që shqetsoj për kohën që kishtë e kaluar, vazhdojnë të me biseda në shtëpi dhe nuk i linin mundësin për i kamberit, pa që e qofë mbitoj që të mbete vetëm me bashkëshorten e ti, zëjnebe. I dërguar i Allahut të cilit nuk i pëlqente t'u aprishte njerëzve. Nuk donte t'i lëndonte këta sahab që kishin qëndruar vonë në shtëpinë e tij, prandaj dhe mundoi t'u abënte me dije shqetësimin e tij herë duke u ngritur e ulur e herë duke dalë në dhomë. Kur u kthye sërish për të hyrë në dhomë, pas e tre veta vazhdonin aty ndaj priti diri sa ikën dhe ata. Pasi u shpërndan të gjithë dhe i dërguar i Allahut shkoj sërish në dhomën e ti, dhe me të futur brënda i zbriti a jeti për turpin. O besimtar, mos hyni në shtpite të dërguarit, përveç atere kur ju jepet leje për të ngran, por jo të prisni përgatitjen e ti, ushqimit. Hyni vetëm kur ty u thërasin dhe, pasit hane, shpërndau, mos qëndroni pas ushqimit për të biseduar me njëri tjetërin kjo vërtet e shqetson të të dërguarin, e a i turpëroj që t'ju a thosht e këtë, dërsa Allahu nuk turpërojt që t'ju a thot të vërtet. Ha që në fjallor bartë kuptimet të turpërojsh, të druhësh, zakonisht shfaqet në përmjet reagimesh si skuqe e fytyrës, ullje e kokës, shmangje e vështrimit, shikimi i hutuar e të njashmë. Turpi Kras të qenit një veti morale e natyrshme që e largon një riu nga e keqja dhe orienton drejtë së mirës, merë formë si pas fes, traditave dhe zakoneve të shoqëris ku jeton një riu. Pra turpi, ashtu si që mund të ndryshoj, ashtu si mund të ndryshoj një shoqëri në tjetërën, madje nga një individ të këtjetërin varsit vlerave, po ashtu është e mundur që në një mjedis ku vlerat nuk shmojnë pak të zhduket kretësisht. Virtyti i turpit, që është një prej tipareve themelore të pejgamberëve, ka qenë një sunet që ata u kanë këshilluar me ngulm popujve ku janë dërguar. Edhe i dërguari i Allahut ka thënë: Njerëzimi që nga dita e parë ti di një fjalë për të cilën të gjithë pejgamberët kanë rënë ujdi. Nëse s'ke turp, bëj ç'të duash. Qofial e cila tregon se për njeriu nuk është problem që të bëj ato gjëra që nuk i ngjallin turp. Gjithashtu është një paralajmërim që tregon se në mungesë të turpit, njeriu nuk i mbetet kriter për të dalluar të keqen, prandaj mund të sillet si doj. Feja Islame i kërkon njerëut që ndjenjën e turpit që gjendet në natyrshmërinë e njeriu të transformojnë në drejtim të parimeve që ka caktuar Allahu i Madhritshmi dhe ta bëj një tip art të karakterit të unifikuar me personalitetin e tij. Kësaj robi i cili duke e dalluar të drejtën nga gabuara do t'i shosit si të këqija e të shëmtuara veprimet dhe fjalët që Zoti i Madhrishëm i ka ndaluar dhe do të ketë turp ti bëj ato. Do ta ketë më të lehtë ti braktis të ndaluarat e të përqafojt lejuarat e si rjedhoj të përmbush kërkesat e fesë. Pra i dërguar i Allahut pa që e qofë mbi të, duke thënë se besimi ka 7 djetë ca pjesë, turpi është një prej pjesëve të besimit, ka vënë duke se turpi dhe besimi janë të ndërlidhur me njëri tjetrin, dhe se pa njërin nuk mund tjetë as tjetër. Njëherë, kur pa di kë që e qorton të vlanet ti nga feja, përshkak se ky që në kej shumit turpshëm, i tha, lërë atë, sepse turpi është prej besimin, I dërguar i Allahut i cili vën në dukje se çdo një fe ka një moral të veçantë për të. Thelbi i moralit islam është turp. Duke i urdhëruar besimtarët të sillen me turp në fjalët dhe veprat e tyre, ta bërë të ditur se sjelljet pa edukuar as i fjalë tek qiellit dhe të folurit tepërt janë sjelljet të posaçme të hipokritëve dhe veta i, me sjelit dhe qëndrimet e ti në këtë drejtim, ka qenë shembultyr e turpit për besimtarët. Këtë karakteristikë të ti, sa abiu e bu sa i del hudri, e ka shpëreur kështu. Pe i kamberi pa që e qovën bitë, ishte mëj tërpshëm se një vajze e së në qoshe. Kur shihtet një që nuk i përqente, ne e kuptonim nga qehreja e ati, i dërguar i Allahut i cili i inkurajon të sahabët për të qenë të, të tërpshëm, ka thënë se ku do dhe të kush që gjendet pa tërpsi e shëmë kurse tërpi ku do dhe të kush që gjendet i e dhe i ka lëvduar njerëzit e tërpshëm. Për shembul, në një ras kur po fliste për virtytet e sahabëve të ti, Osmanin e cilësoj si sahabin më të tërpshëm. Të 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 dhe Osmanin në epokën e lumëturis që bëri famshëm për ndjenjën e ti të lartë të turpit. Kur një sahab të cilin i dërguar i Allahut po e këshilon të që, sa të mundësh për piqu të mos jash faqish as pjesët e turshme të trupit, a i e pyeti nëse duaj të tregon të të, të njëtin kujdese dhe duke që një vetë. I dërguar i Allahut ju përgjithë se, me i denjë për të patur të turp prej ti, është Allahut. Me këtë pe i kamberi pa që e qofën bitë, u mëson të besimtarve se para gjithë kujtë duhet patur turp prej Allahut, dhe po ashtu u ka mësuar edhe se si duhet turp prej ti. Një ditë, kër i këshilohi sahabët, kini turp si që duhet prej Allahut, sahabët e pëtën, o i dërguar i Allahut, falenderimi i takon Allahut, ne turpërohemi prej Allahut i dërguri fisnik pa që e qof mbi të i sjaroj kështu fjallë të ti. Kjo nuk është ashtu si që e kuptoni ju. Të turpërohesh si që duhet prej Allahu do të thotë të mbrosh kokën me dë gjitha organet e saj dhe barkun me dë gjitha organet e ti nga gjdo loj mëkati dhe harami, që gjithë një të kujtohet vtekja dhe kalbja në në tokë. A i që dëshiron të jetë jam shuar, i braktis të e dynjas. Ku shdo që dhe kështu, është turpëruar si që duhe prej Allahut. Njëri u i cili turpëruat nga të tjerët, që druhet nga reagimet e tyre dhe shqetsohet prej fjalve dhe primeve nga të cilat të tjerët nuk janë të knagjur, po ashtu duhet këtë turpë dhe kërshi Allahut, dhe që të mos e humë pëlqimin e ti duhet i braktis vë që nuk i doa i. Robin që jeton me i hësan, pra duke vepruar si kur ta shihte Allahu, me vedien se a i e shetur primin prej ti, e bën që ku do dhe kur do t'jetë besimtari dhe voqëm, qka është edhe kërkesa e të gjithë më shirëshmit në robrit e ti. Kështu është thënë se na jetin, ademit, në ajetin, o bitë demit, ne ju dërguam roba që të mbuloni vendet e tërshme, si dhe për zbukurim, por petë kujtë dhe voqëmrisë është i miri, me petë, të devotshmërisë në kuptohet turpi. I dërguari i Allahut ka vënë dukje se turpi është i mirë në tërsinë e tij. Por ndjenja e turpit që e pengon njeriu të përmbush përgjegjësitë që ka ndaj Allahut, që e pengon atë nga kërkimi i së drejtës që i takon dhe e pengon që të bëjë punë të mira, nuk përputhet as pak me konceptin e turpit në fen islamë. Turpi i tillë e dëmton vet njeriu dhe e privon atë nga kryerja e punëve të mira. Kjo gjendje që e let pa fuqishëm njeriu në fakt nuk është turp, por droj. Sahabët e shquar të pejgamberit paqja e qof mbi të, duke ofruar shembullin më të mirë të edukatës dhe turpit, u kanë treguar rrugën brezave të mëvonshëm në këtë drejtim. Turpi nuk i ka penguar ata ati zbatojnë urdrat e fes dhe nuk i ka larguar ata nga veprat e mira. Ata veçanërisht kanë bërë përpjekje për, për të mësuar fenë dhe qoftë burat, qoftë gratë, nuk kanë nguruar të apyesin të dërguarin Allahut edhe për gjërat më intime. Për shemblë, një ditë, u musulejmi, nana e nesi bën Maliku të shquar për shërbimin e ti ndaj të dërguarit Allahut, Erdi pran pe i kamberit pa që e qof mbi të dhe e pëti. O i dërguar i Allahut. Pa dyshim që Allahut nuk ka turp nga e vërteta. A duhet të marë gusël të lahat plotësisht një grua që ka prietuar orgazm? Dhe i dërguar i Allahut. Nuk i ka bërë të ndjejnë turp gratë përshka këtë pëtjeve tyre dhe nuk ka nguruar që ti shpjegoj në detaje qështjet intimet. Në çështjet që lidheshin me gratë, ndonjëri kërkonte ndihmë dhe Aishës, dhe si përfundim çdo çështje për të cilën është pyetur, e, e kanë ndriçuar më së miri. Në një rast, vajza e hallës Muav i Ben Esma bint Yezid bint Sekem, e cila njihej me pseudonimin Adibetun Nisa, që do të thotë zëdhënësia e grave, në pranie edhe të nënës së besimtarve Aishës, erdi tek pejgamberi pa gjë qof mbi të dhe pyeti se si duhet e e të lahet pastruaj nga menstruacionet dhe nga gjendja e gjunubllëkut. Aty ku sqarimet e përgjithshme të të dërguarit të Allahut nuk qenë të mjaftueshme, a ishin në mënyrë të përshtatshme për ambientin, pati ndërhyr duke e ndihmuar pyetsen me një gjuhë që ajo e kuptonte. A ishja e cile e vlerësonte këtë qëndrim të grave për të mësuar fen ka thënë, sa të mira janë këto gratë në sarve. Ndjenja e turpit nuk i pengon ato që të pyesin dhe të mësojnë dispozitat e fes. Edhe ata të cilët nga turpi janë druar të pyesin të dërguarin e Allahut për disa qështje, që ofte dhe në përmjet dikuj tjetër, i janë drejtuar pa tjetër të dërguarit dhe kanë mësuar dispozitën fetare lidhur me qështje në fjallë. I dërguari i Allahut në një hadith ku ka inkurajuar turpin, ka thënë, Allahu është i turpshëm. I mbulon dhe të metat. E do turpin dhe mbulon turpin. Kur do njëri prej jush të marr gusël të lajë tër trupin, ta të bëj këtë atje ku nuk e shohin të tjerët. Në një rast tjetër, për të thënë se Allahu do t'u përgjigjë patjetër lutjeve, ka thënë: Vërtet, Zoti juaj i, ju i madhërisëm është i turpshëm dhe bujar. Kur robi i ngre duar drejt tij, kjo lutur, a i turpërohet ta të kthej duar bosh. Gjithashtu pretendimeve të idhujtarve se paracitja e shembujve të krijesave të vogla si bleta, milingona, miza, e tjerë, në kuranin famblart nuk përputhet me stilin e lartë letrar, Allahu i madhri shumë është përgjigjur kështu. Për të sjaruar të vërtetën, Allahu nuk nguron të ofroj si shembul mushkonjen apo diçka për te i saja koma ata që besojnë e dinë se kjo është e vërteta nga Zoti i tyre, kurse ata që nuk besojnë thonë, që kërkon të tërgojë Allahu me këtë shembu? Nuk ka asë një qenje nga e cila do të druhej apo të turpërojë Allahu. Prandaj, në këtë rast dhe në rastet njashme kur përdoret për personin e Allahut, turpin në kupton që A i nuk e shetë denjë për vetën të bëjt diçkat keqe e të shëmtuar, dhe se gjithë një pëndë të mirë. Turpi është një virtyt moral për besimtarin që gjithë një e inkurajon atë për të bërë të mirën dhe të bukur. Pra ndaj gjatë historisë historis njërzore, të gjitha fetë hynore kanë urdhuruar turpin në fjalë, vepra dhe, pra dhe sjedhje. Turpi si element themelori edukatës dhe moralit Edhe në shoqërinë tonë është parë si një merit e lartë morale gjatë gjithë brezave. Por në shoqëritë e sot me ku vlerat morale po degradojnë dita ditës, edhe ndjenja e turpit ka filluar të humë pozitën e dikushme që ka pasur në shoqëri. Ndërko që më parë njerëzit e turpshëm lafdroshin dhe vlerësoshin, sot të qenit i turpshëm ka filluar të perceptohet si mungesë dhe diçka për të turpëruar në vetë vetë. Thani e fjalëve të pa edukata ka rëshikujdo dhe kryrja publikisht e sjelljeve të pamoralshme, në disa rrethe pranohen si treguesit më të rëndësishëm, jo. Në disa rrethe pranohen si treguesit më të rëndësishëm të guximit, vetëbesimit dhe lirisë. Por humbja e turpit në radh parë e nxjerr njeriu nga statusi i krijesës më fisnike dhe e bën atë të, të pavlerë dhe duke e zhdukur respektin që është themeli i bashkëtesës, duke i zbehur kufijtë që duan respektuar në jetën shoqërore, i hapë rrugën prishjes e qëqëris. Kështu në gjuhën tonë shprejhja i ka plasur cipa, që përdorat për njerëzit që nuk druhen të bëjnë punë të turpshme, vë në duke se pa turpsia është një gjendje që e prish në turpshmëri në njeri jutë. Pra ndaj, ashtu si parimeve të tjera morale, edhe turpit i duhet dhe në rëndësia që i takonë. Vecënormalisht u duhet prezantuar si vlerë thelpsore mendjeve të pastra që e kanë mësuar në ambientin ku janë rritur, të drejtën dhe të gabuarën, dhe kështu i duhet dhënë vëndi që i takon në edukimin themelor. Në vend që të qeshet me fëmijët e pafajshëm që thonë fjalë të pamoralshme dhe sillen në kundërshtim me edukatën, e të inkurajohen kësaj për paturpsi, në çdo çast të jetës duhet mbjell tek ata bukuria e turpit. Nuk duhet të se turpi për besimtarin, për të eti që qeles i jetës e moral shme e mender, është i parë që reflekton besimin e njëriut dhe që e bën me vlerë atë para Zotit fuqiplot. Edhe i dërguar i Allahut ka thënë, turpi buron nga besimi dhe besimi përfundon në gjenet. Fjalët dhe sielit e shëmtuara burojnë nga vrajtsia dhe morali i keqë, dhe morali i keqë përfundon në xhenem